grupi parlamentar, a duhet të funksionoj me vot. Ne mund të zgjedhim një kryetar grupi parlamentar. Se merr X vota. Ne keni zgjedhur për moment zotin Boçi. Të vetë në fund. Po mor do ta shkarkojmë zotin Boçi. Ah, okay, po shkarkojeni një. Po mor do ta shkarkojmë zotin Boçi. Zoti Boçi ka dhënë dorëheqjen vet, do jap dorëheqjen vet se ka probleme atë punë. Po po do ta japi pra se është futur shpall kandidat zyrtara i Partisë Demokratike dhe nuk mund të qëndrojë më deputet. Pra kjo është e kuptueshme, se fatet ti e kupton më mirë se shumë të tjerë këtë punë. Pra nuk është kjo për t'u kapur këtu. Dhe në një moment caktuar dhe absolutisht që ka qenë në dëshirën e mirë, atë që thatë pak më parë, që vërtet dhe unë dakortohem me atë që përgjegjësia kryesore i takon kryetarit të Partisë Demokratike, doktor Berishës, për bashkimin e Partisë Demokratike. I takon diçka shumicën. E arriti këtë në 90% të antarësisë në bazë, si arriti? Vetëm në primjet votës. Doli dhe filloi takimet, thiri antarësinë në proces zgjedhor, zgjodhi strukturat deri te kryetari i Partisë Demokratike të Shqipërisë. Ngërçi është e grupi parlamentar. Ngërçit e grupi parlamentar vazhdoi prej shumë por është vetëm grupi. Po mos mandërpret vetë deri në fund. Se shqetësohen jo, këta do të marrin mandat, do të marrin mandati këta dhe mbarojnë punën. Cili mandat do mbarojnë? Deputetët, po me që është problemi vetëm këta. Në 2025-ën. Ta mos u merrni ju me këta nëse keni gjithë të bashkuar. Po unë besoj se janë gjithë bashkuar, kjo është problemi. Një minutë morë. Janë absolutisht janë të gjithë të bashkuar, por grupi parlamentar ka atë problemin shumë të madh tashmë që ne nuk regjistrojmë dot tek KQZ-ja për arsye se Sefa, që është përfaqësues i Ali Bejajt, vete atje, pavarësisht se Sefa demokratike. Nuk e ka fajin Sefa aty po. Sefa e di që vete atje dhe komisionerit që do pranoj, nuk do t'i gjej dot në për bashki, por pak rëndësi ka ajo punë, këta duan vetëm të vazhdojnë këtë loj. Dhe çfarë bën neve? Me deputet të tjerë, gjithë deputetët do thamë, kush nga deputetët është i gatshëm dhe mendon se ka konsensusin dhe merë votat e të gjithve për të zgjedhur kryetar grupi parlamentar. Dhe ne do i bashkoheshim kujt do. Qoftë edhe Ali Bejaj, po ti marrë të gjitha votat e grupit parlamentar, po kur them grupi parlamentar, gjithë grupi parlamentar ka dalë nga KQZ-ja në 25 prill të 2021-shit. Jo këto që ka përjashtuar zoti Ali Bejaj. Se votimi do bëheshe bëna...